Hysen Mura dhe banorët e fshatit Vlashaj në njësinë administrative shupenz në bashkinë e Bulqizës për më shumë se dy dekada, po përballen me një problem infrastrukturor të veçantë. Rruga që i lidh ato me qendrën e njësisë administrative është e ngushtë e përpasoj, asnjë mjet i tonazhit të rënd nuk futet dot. Kjo ka bërë që Hysen Mura të mos e shes dot një bot gazi të cilin e ka blerë në vitin 1997 dhe që e mban pranë biznesit të tij. Hyseni tregon se nuk mund të futet mjeti që transporton këtë bot deri aty, pasi rruga është shumë e ngushtë. Edhe banorët e fshatit Vlashaj prej dy dekadash nuk përdorin autokombajn për korrjen e grurit, sepse ky mjet nuk futet për shkak të ngushtimit të rrugës në shupenz. Hysen Mura thotë se për këtë ka vënë në dieni të gjitha instancat, por askush nuk e ka zgjidhur këtë problem. Të shihin në vitin 97, unë bleva këtë depozitën, edhe këtu në këtë rrugë futa, se kam futë nga ajri. Ta një sot, puna ka ra komplet, edhe du me e shqit. Mi po, nuk shqitët dot, e kom blej 20 milion lek. Të shi, të maj një malë këtu, një kohë që ma kërkojnë për të shqit, edhe nuk e nëzirë dot. Kjo rrugë që nuk i jap halë kësaj punë, nëse si funksionon. Asë njësë po mirë masa, jemi ankuar, jemi quar rëngesa dhe banorët si për edhe këto shokt e katunit. Mirë po, asë njësë po në jebë zidhje. Problemi, asë një ato kombanjë, fshati si për e ka vujt që nga 90 e 7 e mrapa. I morin edhe i korrin me dorë edhe i nxjerrin rrugë kryesore. Grurin e sa kam, gjitha. Tashi, kë kryetari i bashkisë jemi ankuar. Sa si dhe shkoj ke punë, nuk e dim. Unë kamionet e plakave i mori, i shkarkoj në rrugë kryesore ati, edhe i hipi me makinë të vogën, me i kamionqin, i hipi këtu sepse nuk futet kamioni. Bëj dy transporte. Kjo është dëm biznesit tim. Hyseni kërkon reagimin e instancave përgjegjëse për këtë handikap infrastrukturor që nuk po merr zgjidhje prej më shumë se 20 vitesh.